Mirëmbrëma të nderuar shikues. Qendra e shërbimit të vaksinimit në Ferizaj për këtë vit nga Instituti Rajonal i Shëndetit Publik ka pranuar 6.000 doza të vaksinave kundër gripit sezonal. Drejtues të kësaj qendre thonë se këtë vit kanë pranuar mbi 2.000 vaksina, më shumë se vitin e kaluar, pasi që edhe interesimi qytetarve u tha se vazhdimisht është në rritje. Këto vaksina zakonisht merren nga qytetarët të shtyrë në moshë dhe ata me sëmundje kronike. Qendra e shërbimit të vaksinimit në Ferizaj këtë vit nga Instituti Rajonal i Shëndetit Publik u tha të ketë pranuar 6.000 vaksina kundër gripit sezonal. Vaksina këto cilat u tha se zakonisht u jepen qytetarve të shtyrë në moshë dhe atyre me sëmundje kronike. Udhëheqësja e kësaj qendre, doktoresha Shpresa Mustafa, tha se pas pranimit të vaksinave, një pjesë e tyre e kanë ndarë në përgjitha qendrat e ambulantave të mjekësisë familjare në komunën e Ferizajt. Edhe me vaksinën kundër gripit sezonal, shërbimi i vaksinimit është furnizuar me 6.000 doza të vaksinave kundër gripit sezonal, të interesuar ka mjaft, vaksinat që i kemi marë, i kemi shpërnda në çdo qendër, për shembull në qendrën kryesore 1, në QMF 100, 200, 400, mande edhe në të gjithë punktet AMF-të ku ka shërbim të vaksinimit, i kemi shpërnda dozat e vaksinave me qëllim që të interesuarit ta kenë më afër vendbanimit të tyre. Kjo vaksinë zakonisht u jepet moshave mbi 60 vjeç, sidomos ata që janë të smur për një smundje kronike, mos me pas për shembull edhe këtë vaksinë që mos me u smur kundër gripit, prandaj ua kemi bërë të mundshme të gjithë të interesuarit që ta kenë sa më afër vendbanimit të tyre. E në qendrën e shërbimit të vaksinimit në Ferizaj, u pa një interesim mjaft i madh i pacientëve të moshuar për të marrë vaksinën kundër gripit sezonal. Ata besojnë se kjo vaksinë do të ndikojë në parandalimin e gripeve. Dhe ndash kur s'ku marrë sëtë sente, vaksinë s'ku marrë kur në herë heq. Po për qatë me tjena orë, se gjithë dimnin e ligë, në shtaj shola në bojnë hajtë. Për dallim nga viti kaluar, qendrës së vaksinimit në Ferizaj u tha se këtë vit janë ndarë 2.000 vaksina, më shumë se vitin para prak. Po vjeti kemi pasë 4.000 doza, po kërkesat kanë qenë edhe shumë atë më dhaja, si vjet nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, na kanë taku si komunë e Ferizajt, edhe ne kërkesën e kemi bo për 6.000 doza, po më duke se edhe këta jenë pak sa të interesuar ka. Pavarësisht se këto vit në shërbimin e vaksinimit kanë pranuar një dozë më të madhe të vaksinave, u theksua se numri i pacientëve të interesuar për të marrë këtë vaksin vazhdon të jetë i madhë. Kandidati i LDK-s për kryetar të Ferizajt Muharrem Sfarça bashkë me gjitha strukturat e këtij subjekti politik vizituan sot varrin e presidentit historik Ibrahim Rugova. Gjatë ditës, Sfarça gjithashtu mbajti tubim elektoral me gratë. Ai u zotua se me LDK në qeverisje, 5 drejtori do të udhëhiqen nga femrat. Kandidati i LDK-s për kryetar të komunës së Ferizajt Muharrem Sfarça bashkë me kandidatët për asamble komunale dhe gjitha strukturat e këtij subjekti politik qëndruan sot për vizitë tek varri i presidentit historik të Kosovës Ibrahim Rugova. Sfarça tha se sot nderuan varrin e presidentit Rugova në shenjë të përkujtimit për veprën e tij të lavdishme në dobi të realizimit të vizionit të lirisë, pavarësisë e demokracisë. Erdhëm këtu për të frymzuar edhe për i atë dedikuar këtë takim të ardhmeson të përbashkët si produkt të lidhës demokratike që jemi si kuadrë që kemi marë për si për zhvillimin e përgjithshëm të komunës e Ferizajt dhe të Kosovës për mes zhvillimit të komunës son, me qëllim edhe të motivimit të njerëzve për të punuar bashk në bas të tashmë mendimit që ishte më i avancuar i politik për shtetësinë e Kosovës që përfaqësonte presidenti Rugova, që si pas vlerësimeve tona do të mbetet si një pasurie jashtëzakonshme nacionale
dhe një trashëgimi që do të shërbej për brezat për të ardhme. Kandidati për kryetar të Ferizajt nga LDK Muarrem Sfarça sot mbajti tubim elektoral me forumin e gruas së Lidhjes Demokratike të Kosovës. Gjatë këtij takimi Sfarça tha se me LDK në qeverisje, gratë nuk do të shikohen vetëm si kuota. Si rezultati punës së përbashkët kemi arritur pra të realizojmë pjesë të mëdha të programit qeverisës që pa ju do të kishte qenë vetëm një ëndër e bukur. Ne kemi arritur që të përmirësojmë jetën tonë të përgjithshme përmes investimeve të mëdha infrastrukturore, por edhe përmes rritjes të kapaciteteve të ndryshme, të hapësirave, qoftë institucioneve shkollore, qoftë institucioneve arsimore, të atyre sportive e tjera. Por gjithë këto kemi krijuar një hapësirë më të madhe për përfshirjen e femrave në institucione dhe në vendimarrje si asnjëherë më parë, sepse tashmë gratë fuqishme nuk i shikojmë vetëm si kuota, por si një cilësi i cili po gjejnë gjithnjë më shumë shprehje në pjesëmarrje në jetën tonë publike dhe institucionale. Kandidati Sfarça tha se në mandatin e tij qeverisës në komunën e Ferizajt do të ketë 5 drejtori, të cilat do të udhëhiqen nga femrat. Unë shpreh premtimin tim të thellë që gjithë atë që e kemi bërë bashkë, do të bëjmë prapë duke punuar bashkë për rritjen e mirëqenjes ekonomike dhe sociale për gjithë neve, për fëmijët tonë, për nipat edhe mbesat tona, për ne që kemi një moshë pak më të dyrë, që jemi gjysh, mënyrë që ne të krijojmë hapësirë për realizimin e perspektivave më të ndritshme dhe zgjidhjen e problemeve strategjike për të ardhmen e komunës së Ferizaj. Në këtë tubim elektoral u promovuan edhe gratë cilat garojnë për asamble komunale nga Lidhja Demokratike e Kosovës në Ferizaj. Kandidati për kryetar të Ferizajt nga radhët e PDK Sagim Aliu gjatë një konference për media ka prezantuar projektin Bashkimi i Qytetit. Bazuar në elementet përbërëse të tij, është thënë se ky projekt u jep zgjidhje shumë problemeve që lidhen me qarkullimin e qytetarëve dhe automjeteve. Faza e parë e këtij projekti u bë ditur se është ndarë në 3-9 faza, cilat përfshin ndërtimin e një nënkalimi për automjete, një mbikalimi, si dhe vazhdimin e nënkalimit ekzistues. Kostoja e këtij projekti u tha se komunës do t'i kushtoj 3 milion euro, ndërsa artimi i tij është bën nga ekipi profesional i kandidatit Agim Aliu. Kandidati për kryetar të Ferizajt nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës Agim Aliu gjatë një konference për media ka shpalosur sot projektin i cili si synim ka Bashkimin e Qytetit. Fillimisht i ka dhënë arsye sepse ky projekt i duhet Ferizajt, ndërsa ka shkoçitur fazat që e përbën këtë projekt, duke përmendur nënkalimin për vetura, ndërtimin e një mbikalimi si dhe vazhdimin e nënkalimit ekzistues. Duke i referuar fazës së parë, kandidati Aliu tha se projekti Bashkimi i Qytetit përmes kësaj faze synon të lidh rrugën Vezë Gërvalla me rrugën Medlin Albright. Sipas tij, ky projekt eliminon kaosin urban, rrezikun për këmsor, si do mundëson qytetarëve një qasje më të lehtë në këtë pjesë. Përbasit e këti projekti janë se do të bëhet eliminimi i këti kaosi në komunikacion, rrugëtja e këmsorve, respektivisht siguria e dyre, dhe qasje e lehtë nga rruga Vëllëndë Gëvala deri të rruga Medlin Albright. Duke u ndërlidhur me fazën e dytë, ky projekt parashen ngritjen e një mbikalimi që mundson një çasje më të lehtë në rrugën Ahmet Kaçiku, ka shtuar kandidati Aliu. Edhe ky projekt u tha se mundson bashkimin e dy pjesëve të qytetit, si dhe e lehtëson çasjen e qytetarëve dhe persona më të kufizuara çatë kalimit mbi Hekurudh. Projekti 2, siç e thamë më herë, është mbikalimi. Mbikalimi e përdor në rrugën Ahmet Kaçiku. Kjo është gjendja ekzistuese, tashmë në jetën e gjendjen ekzistuese, vinë qytetarët e Ferizajt dhe Hekurudhën e Ferizajt, fatkeqësisht vazhdon të jetë kështu kjo gjendje në Hekurudh, por ajo që synojmë ne është që ne ta ndryshojmë këtë gjendje, mangësi, cilat janë mangësi tashmë në jetën, kalimi i rrugës nga kursorët dhe në mënyrë jo adekuate dhe praktikisht pasigurt dhe në këtë qytetarët rrezikojnë jetën e tyre. Pra, rrezik i lartë për qytetarët, pavarësisht që janë disa vende ku ka disa shkallë improvizuese, por që realisht janë improvizim dhe kërcënim për jetën e qytetarëve ta. Për më tepër, duke folur për fazën e tretë të këtij projekti, kandidati Aliu vuri në dukje se vazhdimi në kalimit ekzistues do të eliminonte rrezikun e qytetarëve gjatë kalimit përgjat rrugës Ahmet Kaçiku. Tashmë e pam, rreziku i kalimit të rrugës Ahmet Kaçiku
nga shtetarë, si dhe mas nga nëzënësit, mundësit, vazhdimin e kalimit, si që tamë duke mundësuar kalimin e rrugës Ahmet Kaçiku. Kjo është ajo që ne kemi përjetuar, dhe këtu do dalë në kalimi i propozuar. Tash këtu është në kalimi ekzistus, dhe më në futje në kalimi ekzistus, këtu është e kurulla që tashme është kjo projekt, dhe ne do e vazhdojmë këtë pjesë, nga këtu, deri këtu. Të trija fazat e këtij projekti u tha se janë të planifikuara që të realizohen me mjetet e buxhetit të komunës dhe se kosto e këtyre tri fazave do të jetë afërsisht 3 milion euro. Kandidati Aliu gjithashtu theksoi se ky projekt me këto elemente është i planifikuar nga ekipi i tij dhe është në koherencë të plot me nevojat dhe kërkesat e qytetarëve. Edicionin e vazhdojmë me informacionin nga sporti. Vjetra karateist nga Kosova, Malizi dhe Macedonia kanë marrë pjesë sot në turneun e karate si njohur ndryshe dhe si Kupa e Kastriotit. Vlerësime pozitive këtij turneu i kanë dhënë organizatori por edhe drejtues të Federatës së Karatesë dhe selektori Kosovës në këtë sport. Është thënë se me këtë po arrihet masovizimi i karates dhe puna profesionale me ekipe e garues. Një turne me karakter ndërkombëtar i karates është mbajtur sot në Ferizaj. Kjo është era 2 që ekipe nga Kosova, Macedonia e Malizi marrin pjesë në këtë turne i njohur si Kupa e Kastriotit. Organizatori nga klubi i karates Kastrioti me këtë rast kanë thënë se kjo garë është në kalendarin e rregull të Federatës së Karates dhe në të marrin pjesë 300 garus të moshave të ndryshme dhe kategorive të ndryshme. Kupa e Kastriotit është një garë që ne si klubi i karates Kastriotin Frezaj jemi një koqer edhe mbajmë këtë garë, më thonë, kjo është hera e dytë që mbahet, do të bëhet turnir tradicional. Është garë në kalendar të rregullt të Federatës Karates, marrin pjesë dy kombi 300 garus, të moshave të ndryshme, edhe të kategorive të ndryshme në dy disiplina, disiplinën e kota dhe disiplinën e luftave. Përndryshe është një garë që ka karakter ndërkombëtar, është në kalendar të rregullt të Federatës, mirë po ne pretendojmë që në të ardhmen me gard nivelit më të lartë me edhe me shtitin kalendar të rregullt të Federatës Botërore të Karates. Këtë turne e kanë vlerësuar edhe drejtues të Federatës së Karates dhe seleksionuesi i Kosovës në karate. Ky organizim si sa shëllë më herët është një organizim shumë i mirë. Për krahjen e Federatës së Karates Kosovës e ka çdo klub i Kosovës të cilët dëshirojnë të organizojnë turnire të tilla. Ky është turneu i dytë me radhë sa i përket Kupës së Kastriotit dhe shpresoj që të vazhdoj edhe më tutje. Çka të them më shumë, kjo është çdo garë që ndodh dhe që bëhet në Kosovë është në favor të sportit të karates, sepse këta garus marrin përvoja të tyre në luftat edhe në kata. Po kjo është një, do të thotë, çdo turnir që mohet në Kosovë është pikë pozitive, do të thonë, sa më shumë turnire që mohen është mirë. Ta më shumë dhe mund më si vëllë shpesh edhe kënina, pak mi për të mësi jam më shumë i po disa gabime, disa sene. Kjo turnire është vetëm pozitive. Pavarësisht rezultatet e këtij turneu, pritshmëritë janë të mëdha. Me këto gara po mendohet masivizimi i këtij sporti dhe avancimi i punës profesionale. Karatia është në gjendje më të mirë sa përket sportin tërësi në Kosovë, sepse siç e dimë ne shqiptarët e kemi pak traditë sportit luftarake edhe special sportin individuale edhe kemi shumë dhe suksese të mëdha në arenat ndërkombëtare dhe botërore. Do të ketë rritje për shkak se janë edhe tutje, domethënë ne se punojmë me këtë sport kemi shumë talenta të mëdhej edhe shpresojmë se jo vetë që kemi talenta, por kemi edhe garus të shkëlqyshëm që kanë mbërritur rezultatin në arenën ndërkombëtare. Në një prej tyre për shembull është Alma Loku që është nën kampione ballkanike zyrtarisht, se përpara kemi marrë pjesë në gara të ndryshme, por nuk kanë qenë gara zyrtare. Tash, pasi Kosova është e pranuar zyrtarisht, marrim pjesë në gara zyrtare dhe pretendojmë që të shkojmë shumë më lart, normal me përkraje vazhdueshme të prindve. Ky turne po mendohet të bëhet tradicional, për më të mirët janë dorë kupa dhe medalje. Klubi i karates me këto manifestime tash ka bërë emër jo vetëm në nivelin vendor, por edhe në atë ndërkombëtar. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha informacionet që i kishim përgatitur për këtë edicion qendror informativ. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.